Këshilli Kombëtar Shqiptar ka zhvilluar seancën e tretë me radhë për vitin 2012. Para kuvendarëve të këtij institucioni reprezentativ kanë qenë gjithsej 8 pikat e rendit të ditës. Ndër të tjera, Këshilli Kombëtar Shqiptar ka aprovuar raportin e punës për vitin 2011, si edhe raportin financiar për vitin e kaluar. Një ndër pikat më e rëndësishme ka qenë në aprovimin e plan programit i punës vërtet për vitin 2011, ku të gjithë kryetarët e komisioneve kanë dhënë raportin një veçantë për punën dhe aktivitetin që kanë bërë komisionet përkatëse, të fillu për komisionit për arsim, për kulturë, për informim, për zbatimin e gjuhës dhe komisionit për rini dhe shoqëri civile. Pika ditë ka qenë në raporti financiar i vitit 2011, edhe aty para disa ditëve ka kalu në këshillin ekzekutiv të Këshillit Kombëtar Shqiptar, dhe në këtë pikë ka pas njëfë debate, por të gjithë këshiltarët ishin të mendimi se ka qenë shumë transparente dhe u panë se gjitha mjetet për vitin 2011 të këshillit kombëtar shqiptar, ku janë harxhuar, në çfarë forme janë harxhuar. Në këtë seancë është dhënë edhe pëlqimi për drejtorin e shkollës fillore Sami Frashëri në Llloçan, si dhe është dhënë pëlqim për ndryshimin e emrit të shkollës së mesme nga Sezai Surroi në Ridvan Qazimi në Buenos. Edhe aty kemi pas një debat mjaft me rëndësi, sepse forma e paraqitjes së shkollës fillore Sami Frashëri ka qenë pak si e komplikuar, sepse janë shkirë disa procedura nga ana shkollës, po me gjitha të në fund erën deri të disponimi se për drejtor të shkollës të japet përqimi femi i sufit nga fshati të ri, profesor i gjuhës e letërsi Shqipe, profesor shumë vjeqarë në këtë shkollë. Dhe një zërit dhe të është aprovuar që të japet përqimi këti drejtori që në mandatin 4 vjeqarë të avëheqë këtë shkollë. Çështja tjetër ishte kërkesa e gjimnazit Sezai Surroi për ndryshimin e emrit të shkollës prej Sezai Surroi në shkollën në emrin e Ridvan Qazimi. Edhe këtu një zëri është dhënë pëlqimi që kjo shkollë të nisë procedurën për ndryshimin e emrit. Gjithashtu kuvendarët e Këshillit Kombëtar Shqiptar kanë shqyrtuar dhe aprovuar emërimin e një antari të ri nga radha të UDSH-s në Këshillin Ekzekutiv. Pastaj kanë miratuar dërheqjen e kryetarit të komisionit për përdorimin zyrtar të gjuhës dhe shkrimit shqip, si dhe kanë emëruar kryetarin e ri të këtij komisioni. Po ashtu janë shqyrtuar edhe ofertat e dorëzuara për zgjedhjen e amblemës së Këshillit Kombëtar Shqiptar.